Han falënderimet tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bimë të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin Alayhi Salam, familën e ti të pastër, të shokët e ti të ndershëm, dhe mbi gjithë ata që i ndjekun rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, vazhdojmë të shoqërohemi me temën e cila ka të bënë me ëmbëlsinë e imanit, atë që e lusë Allahun Gjereshanuh më në mundësu se cilit nga ne, pa të cilën nuk ja dim kuptimin kësaj jete, nuk ja dim kuptimin mashkurt këti dini dhe kësaj feje, po edhe në të njëjtën kohë bi idhni lah, nuk do të dim mashkurt pra me punu edhe me ndërtu pra të ardhmen ton, jo vetëm këte që ka të bën me aspektin afatshkurt, po edhe atë që ka të bën me atë me afatgjatin e që është pra ahireti. Kemi fol në herën e fundit paka shumë rreth asaj që ka të bën pra me dashurin dhe Allahu Gjereshanuhu që është hapi par drejt ëmbëlsisë e imanit, pa të cilin nuk mund të flitet për hapat e tjerë, e që pastime një herë na vjen dashuria ndaj pejgamberit tonë Muhammed a.s. Pra, dashuria ndaj pejgamberit a.s. është hapi dytë që neve na bën, bi idhni lah me e përjetu pra ëmbëlsin e imanit, me e përjetu atë që nuk mbetet vetëm dije, nuk mbetet vetëm aspektet kuptuarit, e që po, pa dyshim se njeriu, është qenje e tillë e cila në trupin e ti, në qenjen e ti, i ka dy tri gjëra më vendimtaret me i qujtë, më kryesoret në qenjen e ti, e që është mendja, e që ka të bën me të kuptuarit, është zemra që ka të bën pra me atë që vërtet pra ti ndin gjërat, edhe është qashtja e ndërgjegjes, e që psikologët po dalojnë mes mendjes edhe ndërgjegjes, e që vërtet qashtja e mendjes kur ka të bën me aspektin e të kuptuarit edhe të perceptuarit e kështu me radhë, po pa dyshim se është hapi i parë, po sa njeri u sët e dim se i din edhe i kupton shumë e shumë gjërat të caktuara edhe në jetën e përdiqme, por të cilat nuk i zbaton në praktiken e ti edhe kur kemë dëbëjmë me gjërat hatë të kësajt bote, e mos të jasë kur o fjala për aspektin e ahiretit apo asaj që ka të bën me imanin. Por ajo që është më vendimtare edhe ajo që vërtet e bën njeri unë pra me dalu nga të tjeret e sidomos nga krijesat e tjera, është aspekti i ndërgjegjes së ti edhe i perceptimit edhe mendjes së ti. Ndërgjegja është ajo e cila e bën njeri unë pra atë që ka është dije edhe kuptim me eshti në veprim. Nëse vërtet ndërgjegja është e dopt, nëse ajo ma shkurt nuk hynë në veprim, vetëm dija, vetëm shkenca e bën që vërtet mjeku, edhe pse i din 100 sebepe të alkoolit, se ai shkakton kancere, probleme, smundje të ndryshme, ai ta mban prap shishen e alkoolit ndër tavolinën e ti. Pra, nëse si besimtar, ajo që ish dashtë më nadalu, zemra jonë, shpirti jonë, ndërgjegja jonë, ajo të cilës i flet pra qashtja e mbëlsis e imanit, ajo e cila ka të bënë pra me dashurin që nuk është vetëm perceptim edhe nuk është vetëm se të kuptuar, po është edhe ndjen, është ndërgjegje, është ajo që vërtet pra i ka bërë sahabët vërtet që pas Allahu Gjeleshanuhu mos me dasht asë një kryes, kuptuat Allahu Gjeleshanuhu është mbi gjitha kryesat, nuk kemi të bëjmë, por kura fjala në botën e kryesave, ne si musliman nuk dojmë asken më shumë nga krijesat se sa pejgamberin tonë Muhammedin a.s. Edhe këtë dashuri pra nuk e kemi vetëm dituri, nuk e kemi vetëm perceptim edhe kuptim, por në të njëjtën kohë a hapi i parë ishtë dasht me qenë të mandej qashtja e ndjenjes edhe aspektit dhët i asaj që ne me përjetu dashurin dhe i pejgamberit a.s. Gjaj shumë qyshe kanë përjetu edhe sahabet, sepse jo rasisht pos ajeteve të shumë të që Allahu Gjereshanuhu në porosit me dashurin dhe Allahu të pejgamberit a.s. me gjihadit edhe sakrifices e kështu me radhë, po ashtu edhe pejgamberi sa më ne ka të rejkë vrejtën në hadithin që transmitohet në sahihin e Buhariut edhe të muslimit, ku thot la ju'minu ahadukum hatta e kune ahabbe i lejhi min walidihi wa waledihi wa nasi e gjmajin, nuk ka besu askush nga ju për deri sa mos të jam më i dashur për te se sa baba i ti, prindi i ti apo prindja i ti, edhe djali i ti, edhe njerëzit, ma shkur dhe të gjithë njerëzit që egzistojnë. Kush dhe të qoftë, sa të dashur që kemi, e që po pa dyshim se kemi shumë të dashur edhe nuk ka asnit keqe,
që ne me edasht bëhat tonin, me edasht dhe atës që edon Allahu Gjereshanu e kështu me radhë, por më shumë se sa o pejgamberin a.s. nuk dojmi asë një krijes në faqet edhe jutë. Për atë edhe shambuj të shumë të kemi nga jeta e sahabët të cilët e kanë dëshmu edhe me praktiken e tyre edhe me shambujt konkret të tyre se sa vërtet e kanë dasht pejgamberin a.s. Shembujt janë të panumërt, por disa po mundohem se ju kam premtuar që sot inshallah 2-3 shembuj me jau sjell. E prej tyre është padyshim rasti kur pejgamberi sa një rast duke qenë në treg, duke blerë një kalin prej një njeriu që ishte vërtet i pavëmendshëm edhe ishte mashkull prej atyre që ishte kisha me thonë edhe i pa karakter. Edhe duke blerë atë kalin merret vesh pejgamberi sa edhe mashkull e blen edhe largohet për t'i marr mashkull kollë për t'ja sjell. Ti njeriu, e sigur se tek ne që ndonë, do shta nga një herë, dikush dërhyjnë, dikush dënë me ble, dikush ma shumë qmime, kështu me radhë. Edhe duke u largu për jamësën për t'ja siel pagesën, i drejtojt a i përzim, thot, a për blejnë, a shka po, sigur se ne që dina nga një herë. Për jamësën, thot, po thot e blejnë, a thot, nuk kom në qëndrim tjetër. Ky fillon tash, jo e blejnë, jo se blejnë, jo e blejnë, jo se blejnë, ma shkur dhe më thonë, edhe në këtë rast, ne e dim që në islam duhet me pas dëshmitar për ta dëshmu atë që pretendojna. Edhe në këtë rast s'ka qenë asë një prej sahabëve afër që eventualisht, por kur e ndëgjën këtë bised, këtë mos marveshje, Huzejme ibn Thabit, radiallahu anhu, afrohet e thëtë, unë dëshmoj, thëtë edhe se vërtet pejgamberi alesom e bleu këtë kali ma shkurt. Edhe ndodhë si ndodhë, më vonë pejgamberi alesom e thret Huzejmen edhe i drejtohet, thët pse dëshmove thët ti për një gjithë të tilë kur në dihi edhe jam i sigur që nuk e asë afer, asë që kënë dëgju, asë që e dinë se vërtet, unë vërtet e bleva atë kali prej filanit, prej ati shqitësi. Huzejme ibn Thabit radiallahu anhu thët, ja Rasul Allah, thët unë po të besoj ty për diçka që është edhe ma e madhe shumë, se sa një blerje e thjesht e tregut. Thot po të besoj me një fjalë se Allahu Gjereshanu të zbret shpallje, edhe po të besoj se je i dërguar i Allahut, e duke ditë sinqeritetin tënë dhe a thu se do të dyshoj për atë që ti e flet, edhe prandaj edhe në këtë rast pejgamberi thot për atë që dëshmon Huzejme për në favor të ti apo kundër ti, dinë se kjo është dëshmi e mjaftueshme, me një fjalë s'ka nevojë më të flitet më tutje. Pra e tregon në mënyrë praktike atë se vërtet dashuria e tyre ka qenë e atil që vërtet, pra i kanë besue në gjithë shka pejgamberit alesom edhe nuk janë hamend fare. Në rasti tjetër është që kur një njeri i vjen pejgamberit alesom edhe e pyet pejgamberin alesom, thot, me ta kiamu sa, ja Rasul Allah, kur do tjetë kiameti, kur do ndodhë kiameti. Edhe pejgamberin alesom, në atërës ishte e koha e ofrë dhe hëtë për ty namaz edhe pejgamberin alesom, thot, e janë të falim namazin. E fali namazin, pasi që e fali namazin, drejtojë, thot, pejgamberin alesom, ku është e njeri që pyeti për kiametin, se kur do tjetë dita e gjukimit. Edhe e pyte dhe i thot, më dha atet të leha, thot, qka ke përgatiti për që po pyte, mirë pytje interesante me e që ujtashtu, po thot, qka ke përgatiti për atë ditë që po pyti për te? Ky njeri i drejtojt e thot, ja Rasulullah, vëllahi, thot, nuk kam përgatiti ku me ditë sa namaz e agjerim, kuptohet, është fjala për nafilet, se për farzet, nuk kanë pyta ta dhe kur, nuk i ka shku menja, ndo njërit me thonë se ende vazhdojnë e veç me gjumon. Po që kuptohet, po flet për aspektin e nafileve, kështu me radhë, thët nuk kam bo ku me ditë sa namaz, ma shkurt pra nafile, as agjerim nafile, kështu me radhë. Po thët një mujë, thët me dështu, enni uhibbullahe wa rasule. Thët për një e dëshmej, thët se vërtej, thët me zemre, me lësh, e thujemi ne, e du Allahun edhe të dërguarin e ti. Edhe në këtë rast, pejgamberi alesom i drejtohet edhe thët, el mërë u me amen e habë. Njerëju, thët, do tjetë bi idhnillah me ate që edhe e dënë. Edhe të mashkur, pra, është qashtje që në këtë rast Enes ibn Malik, radiallahu anhu, thët, nuk në ka ndodhë neve muslimanve më ugzu për diçka pas islamit tonë, më shumë se sa kure kemi ndëgju këte se el mërë u me amen e habë, se njerëju do tjetë nesër, më një fjallë, edhe në ditën e gjukimit, insha Allah, me ate që e dënë. Ma shkurt, kjo në ka gëzu shumë, me një fjallë se inshallah bidhni lah, do t'jemi prap edhe në atë botë me pejgamberin al-Islam, nuk do t'ndahmi, nuk do t'jemi dhe të lartë njëritetet kështu me radhë. Po në të njëjtën kohë, transmitohet se i ka ardhë njëri pejgamberit al-Islam, edhe ka qenë prej ensarve, edhe i thët pejgamberit al-Islam, ja Resul Allah, vërtet, po më vinë momente caktunin nga një herë që kur për e ndije dhe kur s'po jam afer te, kur nuk po të shohë,
Thot po e ndi se vërtet gati se jam duke dasht me vdek, duke me shu shpirti kur me një fjalë, nuk po jam nga te kur ty nuk po të shoh. Edhe në këtë moment duke qenë tash pran pejgamberit al-Islam, ai fillon me çajt. Edhe normal se shkaku i asaj që e paska bërë këta me çajt e me undi kaç keq, paska qenë jo prezenca pejgamberit al-Islam. Po në këtë rast tani e para pejgamberit al-Islam. Edhe po i flet këtë fjalë, pse tash po çon? Edhe pejgamberi sa po i drejtohet këtë rast. Po pse tash po çon? Me një fjalë tash je pran pejgamberit al-Islam, edhe je duke bisedu me te. Po thot në këtë rast çfar preokupime kanë pas këta burra edhe gra, vëllezër edhe motra. Këtë rast jo vetëm të parën që e pat, atë dërt që ka të bën me aspektin e kësaj bote edhe prezencës e mos prezencës pejgamberit al-Islam, parja se ti e kështu me radhë. Por tash, thot mua mu kujtu ja Rasulallah, thot se nesër kur do të ndrojmë jetë edhe në atë botë, ti do t'jesh ma shkurt pra me pejgamberet, do t'jesh në shkatë lartë e gjenetit. Thot edhe mu kujtu vetë, thot se nëse hynë në gjenet, se normal që ajës nuk e ka ditë, dhe normal që gjithmonë kanë qenë ata cilë, kanë pas dronë, kanë pas edhe shpresin, po edhe dronë të njëjtën kohë, dhe i thot, po, thot ti do t'jesh me një fjallë me pejgamber të kështu më radhë. E unë e thot, nëse eventualisht hy, thot normal që do t'jem në shkallë, edhe a thu se do të shofë. A thu se qysh do t'a barti me një fjallë, a qashnë edhe gjenetit pa t'pa ty. Edhe në këtë rast, pejgamberi sa ndalet, hesht, edhe Allahu Gjeleshanu i zbret ajetet pejgamberi sa, ku Allahu thot, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Ai që i nështrohet, ai që i zbaton atë që ka porosit Allahu dhe pejgamberi al-Islam, të tillë do të jenë me ata të cilëve Allahu xhallahu i ka begatuar me një fjalë, i ka begatuar me nimet edhe dhunti të shumta, nga pejgamberët, nga të sinqertit, nga shuhedat apo shahidët, edhe nga njerëzit e mirë. Wa hasuna ulaika rafiqa, çfarë shoqërimi i bukur biidhnillah është ky. Prandaj në këtë rast pejgamberi sa i drejtohet ti njëri edhe i thot, inshallah edhe ti do të jesh prej atyre që do të më shifsh në botën e ardhshme. Pra, janë këto shembuj e sa prej shembujve të tjerë, të cilët ish dashur vërtet se si në prej nesh, më na thirrë dhe më na kujtu se çfarë dashurie kanë pas këta burra dhe këta njerëz ndaj pejgamberit al-Islam. Çfarë dashurie ka pas Bilali radiallahu anhu, çfarë ka pas Thaubani, sa prej shembujve që ju kisha ftuar që vërtet të lexoni pak rreth kësaj teme. Edhe ta shohim veten se ku jemi pra ne, së pari pra në aspektin e ndjenjes, në aspektin e asaj se sa kemi më shkurt pra dashuri të flakt ndaj pejgamberit al-Islam, e cila pra fillimisht shprehet me zemër e ndërgjegje e shpirt, e mandej biidhnillah edhe me aspektet praktike përmes të cilave e dëshmojmë inshallah dashurin ndaj pejgamberit al-Islam, për të cilat inshallah do të mundohemi me fol në herën e ardhshme nëse Allahu na jep shëndet e ymir. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu samiu.